Përshëndetje gjithëve. E mora këtë fjalë që është në fillim për arsye se pastaj më duhet të largohem për të shkuar më tan detit dhe për të bërë përpjekjen time që të shpjegoj për publikun e vendit fqinj Italisë se çka lajmet kanë shfaqur me ato pamje shumtuara dhe realisht shqetësuese, nuk është një protest popullore, por është një reagim brenda pallatit politikës nga ajo pjesë e tërësisë së përfaqësisë politike të popullit shqiptar që për asnjë moment nuk pati sensin e realitetit dhe të reflektimit mbi vetveten radhë parë. Dhe ajo që ndodh sot është vijimi i një rrugë pa krye ku e vetmja gjë e re është një vendim politikisht vetvrasës i udhëheqjes politike të opozitës, si rezultat i humbjes plot shikimit mbi vetveten dhe mbi Shqipërinë. Faktikisht jemi në kushtet e një sezoni të ri të një seriali të njohur. Nuk besoj se për ju që jeni këtu është vështirë që ti bëni një thirrje të shpejtë kujtesës për situatën eksaktësisht 2 vite më parë në këtë periudhë kur në bulevard u ngrit një çadër dhe nga ajo çadër nisi një rrugëtim për të ndërtuar një republikë të re me kushtin e panegocueshëm për një qeveri pa Edi Ramën kryeministër dhe tranzitore për të garantuar zgjedhje sipas dëshirës së atyre që sot janë larguar përfundimisht nga ky parlament. E mbani mend gjithë se ne vum interesin e vendit mbi interesin e ngusht politik dhe faktikisht bëm një hap të panjohur në historinë e konflikteve politike në Shqipëri duke i vënë dispozicion opozitës të gjitha ato që kërkuan. Gjithçka. Edhe siç ju kujtohet fare mirë, duke marë mbi vete paknajsin e pjesës dërmuse të mbështetësve tanë. Morën Ministrinë e Brendshme, morën të gjitha ministrit që kërkuan, arsimin, shëndetësin, financat, me idenë që këto ministri ishin ministri elektorale, dhe Partia Socialiste mund t'i përdorte për qëllime elektorale. Pse? Për një arsye shumë thjeshtë, sepse këtë gjë kishin bërë kur kishin qeverinë. Morën për herë të parë opozita në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E dini shumë mirë se sa luftra janë bërë për Komisionin Qendror Zgjedhjeve në historinë e zgjedhjeve shqiptare, dhe kishin shumicën në Komisionin Qendror Zgjedhjeve për herë të parë, shumicën. Dhe për herë të parë u zhvilluan zgjedhje ku kolegji zgjedhor mbeti pa punë. Asnjë ankesë.